Lideri I opozitës Lulzim Basha ka hedhur poshtë zërat për koalicion me ndonjë prej partive të mazhorancës, duke theksuar se ajo çka opozita do të bëjë është vetëm lufta frontale kundër korrupsionit dhe keqqeverisjes. Në një bashkëbisedim me gazetarët, Basha ka theksuar se dyshja Rama Meta e ka çuar ekonominë e vendit në nivelet më të ulta që ka njohur ndonjëherë, ndërkohë që korrupsioni dhe kriminalizimi I vendimarrjes është në nivelet më të larta. Për këtë arsye, Basha ka theksuar se preokupimi I vetëm I Partisë Demokratike është ofrimi I një alternative më të mirë për qytetarët e këtij vendi. A është Partia Demokratike një parti e cila është gatshme të bëjë një koalicion për hir të pushtetit të Karrikeve? Përgjigjja është e prerë jo. Jo. Por është e gatshme për një betejë frontale me korrupsionin dhe me krimin. Frontale me çdo çmim e me çdo kosto. Dhe pa asnjë kompromis. Pa asnjë kompromis. Ta keni tre herë që ta luani dhe në arkiv. Pa asnjë kompromis. Shqipëria sot është katandisur. Në një vend të kategorisë së fundit në Europë, për shkak të kriminalizimit vendimarrjes, ngritjes së korrupsionit në sistem, duke kapur edhe një herë çdo hallk qeverisjes, siç thotë raporti I Departamentit të Shtetit, dhe humnerës ekonomike. Ku e kanë sjell Edi Rama dhe Ilir Meta. Dhe prokupimi im, I Lulzim Bashës, kryetarit të Partisë Demokratike, kryetarit të opozitës, nuk është as pak, as individi Edi Rama, as individi Ilir Meta. Por është individi dhe qytetari shqiptar hallet dhe problemet e tij. Dhe I gjithë fokusi im është t'ju ofroj së bashku me qendresën opozitare që është detyre imja, edhe alternativën dhe rrugën e daljes nga kjo situatë. Dhe të siguroj që kjo rrugë dalje nuk ka mundësi të kalojë nga arkitektët e kriminalizimit të vendimarrjes dhe të qeverisjes në Shqipëri dhe personat në të cilët korrupsioni dhe me leadershipin e cilëve korrupsioni po kap maja të panjohura edhe për Shqipërinë këto 25 vite.